Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar pasi dështoi iniciativa për shkarkimin e kryetarëve në 4 komuna veriore pasi pjesëmarrja në votime ishte ulët. Kurti përmes një postimi në rrjetin social ka thënë se rezultatet e votimit të sotëm tregojnë se nuk ka vullnet për të shkarkuar kryetarët aktual. Ai ka shtuar se baza e kërkesës për zgjedhjet për shkarkim ishte mungesa e legitimitetit të kryetarëve aktual për shkak të daljes së ulët të qytetarëve, duke shtuar se kjo ishte për shkak të kërcënimeve, shantazheve ndaj popullsisë lokale nga Beogradi përmes listës serbe. Një vit pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme lokale në komunat me shumicë serbe, Mitrovica e Veriut, Zubin Potok, Zveçan dhe Liposavić, të cilat u mbajtën me 23 prindën e 2023-shit, Union nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara përkatësisht Kuinte, sot u mbajtën zgjedhje për shkarkim të këtyre kryetarëve. Këto zgjedhje u organizuan si përgjigje ndaj kërkesës së këtyre faktorëve ndërkombëtar e që erdhi pas sulmeve të dhunshme ndaj kryetarëve aktual dhe bandave ekstremiste të dhunshme që mësynin të hynin në ndërtesat komunale me 29 maj të vitit kaluar, organizuar e sponsorizuar nga Serbia. Ato rezultuan me lëndimin e mbi 90 ushtarëve të KFOR-it, dhjetra policëve të Kosovës dhe gazetarëve. Në bazë të kërkesës për zgjedhje për shkarkim ishte mungesa e legitimitetit të kryetarëve aktual për shkak të daljes së ulët të qytetarëve, për shkak të kërcënimeve, shantazheve ndaj popullsisë lokale nga Beogradi zyrtar dhe Vegla e tij, lista serbe. U bë dhe udhëzimi administrativ që sqaronte se si zbatohet neni 72 i ligjit për veçqeverisje lokale. Qytetarët serb në 4 komuna në veri, Mitrovica e Veriut, Zubin Potok, Zveçan dhe Liposavić, sot patën mundësinë të shkarkojnë kryetarët aktual në një proces demokratik dhe të ligjshëm zgjedhor. Rezultatet e votimit të sotëm tregojnë që nuk ka vullnet për të shkarkuar kryetarët aktual. 20% të votave të mbledhura nga lista serbe për peticionin e iniciuar me këtë proces nuk rezultuan më shumë se aq. Serbia e ka parë që mund të mbledh 20%, por jo dhe 50%. Qeveria e Republikës së Kosovës është ndjeshëm ndaj rrethanave në 4 komuna në veri të Kosovës, sidomos ndaj trysnisë së madhe të ushtruar nga autoritetet e Beogradit ndaj qytetarëve serb të Kosovës në këto 4 komuna. Në këto 3 vite, qeveria ka bërë maksimumin për të luftuar krimin dhe kontrabandën, për të forcuar sundimin e ligjit. Sipas të dhënave nga terreni, në aspektin e sigurisë, situata është raportuar e qetë, pa ndonjë incident të raportuar. Por ka pasur ndërhyrje të shumta, të friksimit dhe kërcënimit nga Serbia. Procesi i sotëm zgjedhor është dëshmia e ambientit të përmirësuar të sigurisë dhe sundimit të ligjit. Falenderojmë Komisionin Qendror Zgjedhor për të gjitha institucionet e Kosovës për organizimin dhe mbarvajtjen e procesit të zgjedhor, i cili rrodhi pa incidente. Mundësimi i shkarkimit të kryetarëve aktual dhe mbajtja e zgjedhjeve për shkarkim ishin kriter kyç për largimin e masave ndaj Kosovës nga ana e Bashkimit Evropian. Këto masa të padrejta pas votimit të sotëm duhen larguar sa më parë. Ata që nuk i kanë dashur këto 4 kryetarë komunash në veri, sonte me keqardhje duhet t'u urojnë natyrë pozitën. E kryetarët e Zveçanit, Zubin Potokut, Ilir Peci dhe Izmir Zeqiri bëjnë mirë që më në fund të shkojnë në zyrat e tyre dhe ta ushtrojnë në mënyrë të papenguar detyrën në objektet zyrtare të komunave të Republikës së Kosovës. Përfundon mesazhin e tij kryeministri i Kosovës Albin Kurti.